Dhe nuk është kjo betejë juaj për të mbrojtur banderolat e LSI-s nga veprimet e paligjshme të bashkisë. Sekretari i bashkisë Fieri do të shkojë në burg për shkelje shumë të rënda që ka bërë, jo thjesht për këto shkeljet e kodit të zgjedhor. Prandaj, komuniko me zotin Rruçi, me që nëse ishme shumë përvoj, edhe mbulon qarkun e Fierit. Në rast se vërtet banderolat tuaj shqetësojnë rilindjen dhe kryer rilindasin, hiqini banderolat tuaja, derisa të mbaroj mitingu i rilindjes, dhe pastaj vendosini prapë, se nuk është ky problemi më i madh që ka Fieri, edhe që keni dhe ju si forcë politike dhe gjithë Shqipëria. I di Fierin shumë mirë të gjitha historitë e kryebashkiakut, edhe të rilindasve të tjerë. Edhe do t'i gjykoj dhe do t'i ndëshkoj me një vot të jashtëzakonshme plet bishqitare. Dhe do t'i përkraj juve se jeni të gjithë figura treja, jo xhaketa të kthyera nga 3-4 herë. Tani, me qënë se unë kejdi do iki në Vlorë mas një 2 orësh dhe të kaloj nga Fieri, më bëj dhe një nderë të lutëm, i thuj zotit Rruçi, që jo vetëm i hoqim ato banderolat e LSI-s nga objektet me qera që ka marrë LSI-a si pas kodit, që të mos shqetësoni kryer rilindasin, por na ka thënë presidenti i Republikës që t'i japi juve ca postra të kryer rilindasit, se do vete vetë ja dhe para se t'ikim Vlorë, ja dhe në Fier, që të kënaqet ai edhe që të shtohet edhe mëtej urrejtja për këtë provokator të ndyrë që kërkon të prishë zgjedhjet ditën e diel. Ky është problemi KD. Nuk janë banderolat as të tuat, as të LSI-s, as të Arbençukos e as kujt tjetër. Dhe ndërkohë u bëni thirrje e gjithë grave e gjithë burrave të Fierit e të Mallakastrës të imprejnë sfurqet, kosoret, sopatat, çfarë kanë, se kanë ata ose janë mi të pune, e t'i kenë gati për ditën e diel, e po u preki votë e vetme, si që bën gratë trimet Libofshës në 94, ashtu do të bëj gjithë Fieri dhe gjithë Shqipëria me nënkrye presidentin. Kjo është çështja, Kedi. Dhe t'ja e kuptom se bëjnë ata, vagabonda dhe hora këtë gjë, që të dalin militantët tuaj aty, e të bëhet qerri madh tani, edhe pastaj të krijohet ideja siç bën në Elbasan atë konfliktin artificial atje, të krijohet ideja sikur LSI-a me porositë presidentit, me porositë presidentit, se ju çdo gjë bën me porositë presidentit. Prish mitingun e Partisë Socialiste. Dhe një diplomat i korruptuar të shkruaj që pati gjëra këtej, por pati dhe probleme këtej nga krau tjetër, kur ne dim shumë mirë se nga vinë gjitha problemet me zgjedhjet e lira dhe të ndeshme, sepse dim se kush e bëri Shiakun, e dim se kush e bëri Dibrën, që mban peng gjithë Shqipërinë. Dhe tani duhet i them edhe njëherë kryer rilindasit. Shumë mirë bëre basë ulurimave të mia dje që i arrestove 3 rrugaçët dhe banditët unë në Kavaj, që i le 24 orë i mbaje me të ngrëna me të pira, me garancira. Ti më akuzove mua që nxis dhunën në Kavaj, ndërkohë që i dërgove ti dhe 7 yt kriminal në Kavaj, këta 3 hora, 2 prej cile punojnë në bashkinë e Kavajs, dhe tjetri që bëri aktin i lidhur me narkotrafikant, të ti vdes për këta narkotrafikantët. Të lutem foton e Kavajs. Ky këtu me mbjemin e lezi është kryetari PS-së Kavaj. Ky këtu është Alket Beu Baxhanaku, kryetari të bashkisë Rilindas Kavaj. Ai është vetë Redian Krali, kryetari bashkisë Moniste Kavaj. Ai aty është Dorian Troplini, polic bashkiak, i cili ka hyrë me dhunë edhe ai në zyrën elektorale të Partisë Demokratike momentin e krimit. Ai tjetri është Ndriçim Jonuzi ose Ndriçim Tahiri, se këta e kanë me 3-4 emra këta miqtë e këtij Edi Ramës atje të punë, që ka bërë plagosin dhe që ka
skuqur me gjak zyrën elektorale të Partisë Demokratike që e pash vet atje. Ai atje është Markel Shtylla, është drejtori policisë bashkiake të Kavajës. Ky është shtabi i dhunës dhe i krimit elektoral dhe i provokimit të opozitës Kavaj. Unë s'kam asnjë lidhje me asnjë nga këta. Këta i nxit Edi Rama. Dhe këta ta di policia nuk ka vetëm motive të dobta. Ti lër policia këto lëra. Bëri shumë mirë policia që i arrestoi, edhe pse me shumë vones, se ngjarja ndodhi mes Kavajës. Nuk e di a janë shkarkuar nga detyra ta dy vagabon. Por asnjëri që do të përfshihet në krim zgjedhor nuk do të ketë më vend në administratën publike të Republikës së Shqipërisë. Mas 25 prillit do ketë ligj të posaçëm. Çdo njeri në administratën zgjedhore që shkel kodin zgjedhor nuk do të ketë më vend në administratën qendrore dhe vendore të Republikës së Shqipërisë. Duhet ta kenë të qartë të gjithë, çfarë do që të jenë. Dhe çështja tjetër që dua të ngrej është policia të bëjë detyrën, unë do të çoj edhe një listë me persona të kërkim që janë që të mbrojtën nga policia dhe persona me armë pa leje, siç ishin edhe këta që hynë se ndjen të mbrojtur nga policia atje dhe nga shteti i kapur nga mafia, të bëjë detyrën e saj. Nuk dua më jo një pikë gjaku të shqiptarët të derdhet për zgjedhje, por nuk dua as një pik loti se cili të votoj si pas mendimit ti, si pas bindjes ti. Dhe në qofë se Edi Rama me 71 mandate në mënyrë demokratike, do t'ja jap edhe mandatin e presidentit ti marri gjitha pas një problem. Qofë se ky është vullneti popullit shqiptar, ama u prek një vot, Edi Rama nuk do të gjej vrim ku të futet. Sepse nuk i vajtën militantët e PD-s në zyrën e Partisë Demokratike, nuk i vajtën as ata të PD-s atje, se po të ishin vajtë atje, do kisha qenë 10 herë më jashtër me këta përfaqësuesit e opozitës. Kështu që Kejdi, të lutem, ju shpeshe nuk më dëgjoni mua, po unë kam pak eksperiencë dhe e di se si funksionon kjo çështje më mirë. Kështu që pyet e gramozin, në qofë se duan në vëndet që keni paguar ju që rasi pas kodit të vijen portretet e Edi Ramës sot, vi unë edhe i vë aty nuk e kam fare për turp, sepse fund fundit kjo vetëm e ndimon çështjen e referendumit.